Evet, dedim mi? Bu halime bu. Pe kush kompa gongun ti jobo. Po gong më ishte. 1 euro job. Se gongu, gongu bie për të fillu garën Robert Pahal. Mikrobota, mikrobota këtu. Të në halët tona. Da këtë fjallë të thunja njësaj? Zdume që këmë. Ja në rotullohemi. Zdume që shumë të tronë, që të kushë më bërë. E gjithë dhe. Ta shohim njëherë ku kam hybë gjecë. Vente... Jeni skuadra ndejo, legenda. Jeni anejo. Jeni e barda ju. Mesë në prëtë. O Gjesi! O Gjesi! Shëmësimi i bën gjërat të jetë të parë. Gën, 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 gën. Jënë të ashtë, jënë. E të Gjesi! Jënë, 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 jënë. Jo, jo, ke gërë! Vëndë se të kërë. E tretën. Gën. E tretën. Dhe për, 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 Duhet t'i ikë, shi t'i ikë. Ake, a. Gjeni një atë shpet, gjeni atë, gjeni atë, gjeni atë. Po, po, duhet të këtërojë, po. E 12-ta, hajde re njës, hajde. Gjera, të, e 12-ta. Këtu, gjeso. A kje gjeta e? Po, po, e gjeta, e gjeta. Këtu, këtu, këtu. E, cë, cë. Këtu, këtu. Ajde, Albano. Të, të, të. A kje gjeta, të, të. E kam unë. Ska gjë, ska gjë. Për. E treta. Plëmi, plëma. Ma, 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 e gjitha. Së të lëjë dhe e tipë. Kësin to, kësin to. Katra, katra, katra. Ija. Këtu ku ka mundorën. Vërdo, vërdo, vërdo. Hadi këtu, ah, ah, ah! Tre më dhjeta! Qërë, qërë, qërë! Ah! Për, ah! Rë, rë! Rë, rë, rë! Hajte! Jo, jo! Ishe! Këtë teta! Këtë, ishe! Këtë ishë mërë! Këtë! Këtë atë qërë! Këtë atë qërë! Ija këtu! Ija këtu! O gjë, hapsirë, ishe ejnë vendos hapsirën që. Po pëse të? Fiki këti vete u. Po në këta qaj. Kama, vinë këta qaj. Jamur, jamur, jamur. E ke vonë mrapë që o gjës. Apo jo, oke. E ka munë, e ka munë. Shivo o alba. Qa, rëja këtu. Rëja këtu. Gjëra, gjëra. Të ja duhet të ke bëty, të bërësha! Da, hini dhe shtu. Shëtërë. Aty të bërëshi, aty! Batoni fjallë! Mësë nga trova. Batoni fjallë! Të, i, ti! Hapsi jo prap? Jo, jo, prit, prit, prit! Jo, jo, më të bërëgjë! Të! Të! Ku? Këtu! Aty! Këtë hapsi jo nësë, hapsi jo nësë! A shërë në shpirë! Në! Shërë! Qarështë? Opra, të shërë! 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 E poshtë! E poshtë tuaj! Të! Të ja poshtë! Të të poshtë! Aj, vurja, vurja! Fute inë, fute inë, se e ke lënë aërë! Hapsirën, shë hapsirën, shë hapsirën! Shëto hapsirën? Sa të të jamë? Të! Tila, tila, tila! Të, hapsirë, bravo! Të inë, sënë, ku të bë? Aty, ija, te këja! Aty!
14. 14. Ule dhe atë një se ke lënë ajë. 14. Mirësi. Kuka je? Që po shtë? Ure po sa detë sa dalin rështë atë. Këtu. Ndo se e një shumë. Ku? Shumë. Nga në pjeve, nga në pjeve. Pusini. Pusini me tre... Me tre rështë? Së, hinë Allah. Në që më varit. Eca, sa! Në rinë e ku përgjë. Ja, sa? Eca, në të shumë grupë, ma! Pa ta janë grupë, pa ta janë grupë atë, ma! Po janë grupë, mëre! Janë grupë! Po qa keni 4 orë grupë aty, vazhdojni, fitojeni! Jeni kaos aty? Po qa kaosin? 4 veta aty! Normal, si gjetëm dhe ikëm i shumë! Të 4, ata ndrojnë rrugës! Po gjetëm 4 fjarët, në gërmët! Ok, e fituat! Hajde, gjithë, olera! Ti shumë brap! Dhe të vend të edhe 5! Ti shumë danë të... Hej, kjo është inteligent! Kjo është inteligent! Kjo është inteligent! Bravo! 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 Bravo ti Nushka! Pio, pio, pio! Kace, jo, ti se po, jo kace! Kace do më thonë që i gjetë e mishim që ishim konfiderim. I gjeni një krasim. Êshtë me tre reshta, është me dy reshta. Gabim. Gani, keni për gabim prap. Prap keni gabim, keni për përmjërsime të mesin. Po për para, ku do shkërën? Latë, e dashur, e keme dy. E keme dy reshta, lalin e prapshme. Oke, shko shkurë, shko shkurë pak. Shise, i keni shko të qufi, e keni shkurë gabim. Ja se jemi këtu shkurë. Gjura të ecin, për mirësime. Hajde, bërgjes, brit, hajde. Hajde, keni për gabim këtë leska. Barazim, njime një. Bojt reshti i rëndin. Reshti i rëndin, për qërë. Një, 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 n Da, kapa da kapa, ne kipam që atë gjërë është duhet, unë se pa nukë. Shë bërë të ku në mitë, vaj, vle. Dardani a gaj e thot, a taj u bërë vini, super organizim. Bravo, dite. E më të nga keme bërë ne me hila të pa tre reshta. Ka të ka njës gabi, po. Po se va dy? Po. Po sepse dy shpam tu. Jo, dy shë numru karakter. Dhe më të nga e kete 15 ndarë. Që se si se është bërë me... Si pas regullave. Se s'po bia zgonë, do t'kisha shkuar të orë, të ecim për para, si e bërë në më të epa. I bërë gjërët? I bërë gjërët, s'po bia për njërësime. I më s'ka lidhe, ka lidhe që ne du t'kishim bërë me tre reshta, ndërko përshifim të dy reshta. E më mirë më bukë, që do bëjmë të vdesim? Nuk më shkrima. E da bërë një njësë në shumë, në znena. Nuk janë bërë si pas regullave, se s'po bia gongë. Në mundu me bëmë gjyre... Që shkjo 4 veta re grupë aty? Jo, në fund kemi shkjo. Po dhe, këso me 3 reshtë. Nëjse, dhe, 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 po prapë, dhe, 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 gjithsesi, e keni një zgabim, oj zemra, ka një zgabim! Po pra po, është fitim kohe. A më lesi, më betë për të farë, një këna një zemra, të unë gjithë, a fitur veç më bëto. Ja, ra gongu, bravo. Keni fitur, njëse për dyre. Njëme një. Ne ishim shumë qartë, që i menim gërë dhe i qëllon që i menim qëtë katër, dinim që qonim. Ne kishim më shumë mësit për të gabu. Se ju shkonit më racionalit. Po bravo, bravo, bravo. Qa fituat, qap, qap, qap. Nuk e nuk e nuk e pan fara atone. Me i den që është dy këtu, edhe nuk e shumë. Po t'ja mori kupa. Shive, shive. Përmirësimi, bën gjëra të ecin për para të jeste ka. Përmirësi, gjëra të ecin. Edhe cemrat.